Ajo është një nga atraksionet kryesore për turistët e pakt që i afrohen Turkmenistanit, një prej regjimeve më të rrepta dhe totalitare të botës. Pamjet e portës së ferrit gjithsesi janë aq impresionuese sa që kanë bërë gjirun e botës. Në mes të shkretëtirës që mbulon pjesë të mirë të territorit turkmen, afro 190 km nga kryeqyteti Ashgabat, ndodhet një grop me diametër rreth 50 metra dhe 20 metra e thellë, që ditë dhe natë është i mbuluar nga flakët. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Kjo dukuri ndodh nga viti 1971, ku në tentativën e gjetjes së një burimi gazi, inxhinierët tentuan të shpëtonin nga një rrjedhje duke djegur gazin. Ata mendonin se gazi do të shteronte për pak javë, por në fakt, rrjedhja vijon ende 40 vite më pas. Me diametër rreth 50 metra dhe 20 metra e thellë, porta e ferrit digjet prej 4 dekadash. Por tani çudia gjeologjike që nuk ka asgjë mbi natyrore mund të përfundoj për vullnetin e presidentit turkmen Gurbanguly Berdimuhamedov. Ish dentisti që kontrollon vendin me grusht të hekur nga viti 2007 ka vendosur ta mbyll gropën për një seri arsyesh. Fillimisht sepse sipas tij porta e ferrit ka dëmtuar ndër dekada mjedisin përreth, duke ndikuar edhe te shëndeti i pak personave që jetojnë aty. Por arsyeja e vërtet është ekonomike. Vendi është i pasur me burime natyrore, por ngritja do me thënë se e gazit në vitet e fundit shndron gropën e një ur në një vrim ku përfundojnë miliona euro. Po humbasim burime të vyera që mund të shfrytëzojmë për të përmirësuar jetën e popullit, mësohet se ka deklaruar presidenti. Mbetet për t'u parë nëse mbyllja do të jetë e lehtë apo gropa e ferrit do të shëndrisë, e vetmuar në errësirën e shkretëtirës.